Të nderuar shikues, rikthyem në studio me personalitetin edhe për ditën e sotme. Dhe në sot në emision në fakt do të bëjmë në formë modeste edhe promovimin e një libri të ri, që kemi nderin që vetë autori i këtij libri të na nderojë me prezencën e tij gjithmonë kur kthehet në vendlindje, që të kontribuojë sigurisht edhe në gjuhën shqipe. Do të flasim sot për librin e ri të quajtur si Dhuna në familje, një qasje nga këndvështrimi islam. Është ky një libër i botuar edhe në gjuhën shqipe, njëkohësisht edhe në gjuhën gjermane. Të doktor Bashkim Aliu, këshilltar fetar dhe shkencor pranë komunitetit të muslimanëve shqiptar në Zvicër. Përshëndetje Hoxhë nderuar, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë ju gjeta, juve dhe po ashtu shfrytëzoarasin që ti përshëndes edhe gjithë teleshikuesit me përshëndetjen e ngrohtë islam, selamun alejkum, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju. Faleminderit shumë që gjithmonë na nderoni me prezencën tuaj dhe kontribuoni këtu edhe për shoqërinë tonë shqiptare në vendlindje. Libri juaj i fundit mban titullin Dhuna në familje, parë nga këndvështrimi islam, që është një libër i botuar edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën gjermane. Mund ta flisni fillimisht pak për përmbajtjen e këtij libri dhe qëllimin e botimit? Po ashtu pra, Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Ky është libri im më i ri, i cili është botuar tash në dy gjuhë, në gjuhën shqipe dhe në gjuhën gjermane. Qëllimi i librit është që të hedh dritë mbi një dukuri e cila është prezente në shoqërinë e sotme, edhe atë jo vetëm në shoqërinë, themi, shqiptare, apo për ne në perëndim në komunitetin musliman shqiptar, por është prezente në shoqërinë në përgjithësi. Këtë e hasim edhe në shoqërinë zvicërane, edhe në shoqëritë perëndimore, do të thotë statistikat e ndryshme flasin se edhe në shoqëritë perëndimore, të cilat përndryshe shquhen me zhvillimin e tyre kështu me radhë, dhuna në familje është prezente. Mirë po, kur flitet për ne si musliman, dhuna në familje shpesh herë lidhet me aspektin fetar dhe keq interpretohet, kinse feja në fakt u jep rrugë njerëzve apo burave që të ushtrojnë dhunë mbi femrat. Edhe pse kur thuhet dhuna në familje nuk mendohet vetëm për dhunën e meshkujve, faktikisht burave mbi gratë, por nënkupton edhe dhunën e grave mbi burat, se tash ka edhe fenomenet të tilla, kur gratë ushtrojnë dhunë mbi burat. Për atë kjo i përfshin të dy aspektet. Megjithatë, për shkak se historikisht gruaja ka qenë e dhunuar nga buri, kur flitet për dhunën në familje, aludohet a priori në dhunën e meshkujve mbi femrat. Dhe me qëllim që mos të ngelet çështja e pa sqaruar, mos të ngelet çështja e pa qartë në atë kuptim se vërtet kinse feja islame u jep rrugë burrave të ushtrojnë dhunë mbi femrat, u dash do të thotë që të bëhet një libër i këtill, ku do të sqarohen aspekte të ndryshme të këtij fenomeni dhe në të njëjtën kohë edhe për palën shqiptare, pra edhe për komunitetin musliman shqiptar dhe për lexuesin shqiptar, por edhe për shoqërinë zvicërane, gjithsesi gjermanofolse, për shkak se edhe tek ata ekzistojnë paragjykime në lidhje me dhunën në familje si rezultat i pamjeve të ndryshme trishtuese që shihen në disa vende të linjës, në Afganistan, në Pakistan, Njemen edhe në vende tjera, ku shumica janë normalisht musliman e popullatës, dhe kjo detyrimisht tek ata në si rezultat i mungesës së informatave të sakta, krijohet një përshtypje kinse dhuna në familje te muslimanët është e lidhur me fen. Edhe pse dhuna thash nuk është prezente vetëm te muslimanët në familje, është prezente edhe në shoqërit tjera. Dhe statistikat, flitet për shembull, unë kam përmend këtu, statistika si për në Zvicër, po ashtu edhe në kantonin e Cirihut konkretisht, ku veprojmë atje, dhe thot se edhe aty ka raste e raste të dhunës në familje. Dhe qka është më shqetësuese, se prej vitit në vit nuk ka rënje të kësaj dukurie, por fatkecisht ka ngritje të kësaj dukurie, që realisht për dy vitet e fundit lidhet me çështjen e pandemisë. Dhe studimet të ndryshme kanë vërtetuar se si rezultat i izolimit të njerëzve në për shtëpi për shkak të pandemis, kjo ka sjell edhe te dhuna në familje. Dhe pra këto ishin shkaqet që ne u dash të flasim për këtë gjë në mënyrë të shkruar, për shkak se libri është një dokument i cili ngelet dhe i cili do të cilin mund ta lexojë një shtres më e gjerë, edhe pse realisht hoxhallarët tonë të nderuar, si në diaspor,
po edhe në vendlindje, në përligjëratat e tyre, këtë çështje e kanë trajtuar. Nuk është se nuk është trajtuar, por normalisht ne e kemi sistematizuar në një material të shkruar që të mund do të thotë lexuesi në kohë të ndryshme të ketë qasje dhe po ashtu edhe studiusit e ndryshëm të cilët janë të interesuar për këtë çështje të mund t'i kthehen librit dhe të japin gjykimet e tyre, të japin mendimet e tyre në lidhje me dhunën në familje nga këndvështrimi islam që mos të mbetet çështja e paqartë. Në fakt, me që përmendëm dhunën në familje dhe përmendëm çështjen fetare, është prodhim i fes apo i traditës realisht dhuna në familje? Çfarë fenomeni është konkretisht? Çfarë faktor ndikon që të ndodhë? Do të thotë në këtë libër un kam sqaruar qartë se dhuna në përgjithësi si fenomen, jo vetëm dhuna në familje, por dhuna në përgjithësi, në fenë islame është e ndaluar. Dhe këtë qartë e ka thënë Zoti në një thënie që prej tij e ka transmetuar i dërguar i fundit i Allahut, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të, se Zoti thotë: "Un ja kam ndaluar zullumin vetes time ndaj jush o njerëz, edhe ju mos i bëni zullum njëri tjetrit." Dhe ky është parim universal. Islam se ndalohet dhuna, por jo vetëm kaq. Kur është në pjeqe familja, ka thënje të drejt për drejtat e të dërguarit të Zotit që e ndalojnë dhunën në familje. Dhe nga njëra anë dhe nga ana tjetër, ka po ashtu udhëzime dhe instruksione të drejt për drejta se më i miri, thot i dërguari Allahut ndër ju, është ai i cili është më i mirë për familjen e vetë. Dhe këtu nuk ngelet hapsir për diskutim, për debat, nuk ngelet hapsir për dyshim, nuk ngelet hapsir për dilema të ndryshme se a thu vallë Islami e lejon apo nuk e lejon dhunën në familje. Çështja është e qartë. Pastaj ne në Kur'an qartë kemi të potencuar se i dërguari i Zotit është shembulli ynë më i mirë. Ne atë duhet ta marrim si shembull dhe nëse kthehemi ne në jetën e të dërguarit të Zotit, do të shohim se ai ka qenë shembulli i bashortit më ideal që ka njohur historia. Krahas asaj se ka patur një pozitë shumë të lartë, pra i dërguar i Zotit. Krahas asaj, ai pra ka qenë shembulli më i bashortit ideal. Dhe jetë shkrimi të dërguarit të Zotit, fletë se ai kur në jetën e ti nuk ka keq trajtuar në ndonjë formë. Kur e them këto, nuk e kam për qëllim vetëm dhunën fizike, sepse kur themi dhuna në familje, ne mendojmë në dhunën fizike, por në fakt, dhuna në familje nënkupton edhe dhunën psikologjike, jo vetëm dhunën fizike. E dërguari i Allahut nuk ka ushtruar asnjë formë të dhunës, nuk ka keqtrajtuar në asnjë mënyrë, as fizikisht, po as në aspektin psikologjik, do të thotë as bashortet e ti, as fëmit, por as edhe shërbetorët që në atë kohë kanë qenë prezent në kohën e ti. Pra, ajo është shembulli ynë më i mirë, dhe pasi ajo është shembulli ynë më i mirë, ajo është shpjeguesi më i denjë dhe më autentik i Kur'anit, atëherë pra, nëse ai këtë nuk e ka bërë, a ngelet hapësirë për të diskutuar, a thu vallë Islami, e lejon apo nuk e lejon, por dhuna në familje, realisht, atëherë nga vjen, është rezultat i traditave, është rezultat i ambientit, rrethit ku kanë jetuar njerëzit, është rezultat i rrethanave të kohës. Kjo është ajo që mund të themi, pra. Nuk ka të bëja absolutisht me fen. Me qenë se ushtroni veprimtarinë tuaj në një qendër islame, realisht gigante mund të themi, sepse bëhet fjalë për muslimane dhe për shqiptar, sa janë të përfshira femrat, le t'i themi, në këto qendra islame, në përgjithësi në botë, nuk flasim vetëm në Zvicër, janë të përfshira në nivelin e duhur, janë të rëndësishme në vendimmarrje? Po tash me të vërtet unë me kompetencë mund të flasë më tepër për në Zvicër, por gjithandaj në Europë janë prezente. Në kohën e fundit, kur them në kohën e fundit, nuk kam për qëllim vitin, por them dekadën e fundit, kështu themi, dekadën aktuale, faktikisht të këti shekulli, prezenca e femrës muslimane shqiptare, ai do të themi pak të profilizuar këtu, është në nivel bukur shumë më të masë sa që ka qenë më herët. Sot, në për shumë gjami shqiptare në Zvicër, po edhe në vendet tjera, femra
është antare e kryesisë së xhamisë apo të qendrës islame. Ne në komunitetin musliman shqiptar në Zvicër, pra si organizat ombrell e 54 xhamive për momentin shqiptare në Zvicër, në kryesinë qendrore kemi dy femra. Bile, që është e rëndësishme, njëra prej tyre është edhe zëdhënëse e komunitetit musliman shqiptar në Zvicër. Dhe në shumë xhami tjera po ashtu femra është prezente në kryesinë qendrore. Ndërkaq, aktivitetet e femrës muslimane shqiptare në Zvicër kanë qenë prezente realisht, por ato janë zhvilluar të zëm përmes ligjëratave që janë organizuar për gratë, pastaj sektoreve brenda xhamis apo qendrave islame, sektori për femra që ka funksionuar, e kështu me radhë, ndërkaq tashmë nuk është vetëm si sektor i veçantë, por thjesht femrat janë antare të kryesive të qendrave islame dhe zhvillojnë aktivitet të jashtëzakonshëm, mund të them, ndoshta bile statistikat tona flasin se fëmijët të cilët mësojnë nëpër mektebe dhe atje të xhamive, pjesa më e madhe, pak do të thonë në përqindje më të madhe, janë vajza. Po ashtu, edhe mësimi i Kuranit, atje organizohet mësim i Kuranit dhe i fesë në përgjithësi edhe për të rritur, po ashtu gratë janë shumë prezente. Ka do të thotë një femër e shkolluar e cila i mëson në një qendër, pra se ka disa prej femrave që zhvillojnë veprimtarinë e tyre atje, do të thotë në për xhami përsëri numri i grave që mësojnë rregullat e islamit, që mësojnë leximin e Kuranit është më i madh se numri i burrave. Do të thotë edhe në këtë drejtim gratë çdo herë kanë qenë prezente, por tash janë institucionalizuar pra, dhe më nuk është tabu prezenca e femrës në udhëhecin e xhamis e kështu me radhë. Edhe në shoqatat ombrell, të flasë kështu, që egzistojnë të zëm në Zvicër, po edhe në vendet tjera, po edhe në shoqatat të nivelit europian që janë, femra është prezente dhe atë me të madhe në çdo institucion fetar islam në perëndim. Do të thotë kjo çështje, kjo tabu veç është thirrë dhe më nuk ka paragjykime për këtë gjë, por realisht deri më tash nuk ka qenë se feja e ka ndaluar, por kanë qenë me të vërtet të rrethanat e kanë bërë veten. Normalisht ka qenë edhe niveli i ngrit, niveli i femrave. Nëse ka ardhur zon prindërit tan kur i kanë marrë familjet e veta, kanë ardhur nënat tona ose motrat tona atje dhe niveli i tyre nuk kanë qenë të shkolluar. Dhe këtë tash ka qenë problem ti si do ta kyçish atë në jetën fetare. Mirë po tash, femrat e sotme, do me thonë ato femrat që kanë lindur atje dhe janë shkolluar, ato janë eksperte për shumë fusha dhe janë me të vërtet njohëse të realitetit në shoqërinë ku jetojnë dhe ato tash japin një kontribut jashtëzakonisht të madh. Për atë është knatësi sot që edhe femrat tona faktikisht janë që mos të dhëmbe koka kur dalin në përmediume apo kur marin do një përgjëci e kryen me përgjëcin më të madhe. Por qëfar duhet bërë që më tepër të involvojnë femrat në përshoqëri të ndryshme apo komunitete të ndryshme që tjenë më prezente, që tjenë të rëndësishme në vendimarje, sepse me gjithat kemi edhe munges të involvimit të femrave në këto drejtime. Unë mendoj se spari duhet korniza, realisht korniza ligjore e institucioneve fetare, flasë në përëndim, qendrave islame të regulohet në këtë drejtim, që prezencën e femrës ta detyroje, dhe të thotë në për këto institucione, si dhe po ashtu edhe në për komisione të ndryshme, dhe të thotë vetë statuti i qendrave islame të jetë i qartë në drejtim të avansimit të femrës. Po ashtu duhet të ketë programe për aftësimin e femrave. Faktikisht, se tash ka femrat të cilat janë të shkolluara, me gjitha të ka edhe femrat të cilat kanë një zanat, punojnë atje, mirë po nuk zhvillojnë një veprimtari intelektuale, por ato kanë një potencial të jashtëzakonshëm për të kontribuar, dhe çka u duhet, atyre u duhet trajnime. Dhe çështja e trajnimeve është shumë prezente në Zvicër. Ato bëjnë trajnime edhe për ne, për imamët, për çështje për të cilat ne kemi nevojë. Dhe këto programe duhet të spostohen edhe në drejtim të avansimit të femrave muslimane. Nëse ne arrim, do të thotë, në këtë formë të ngritim nivelin e femrës, me automatizëm, femra do të jetë edhe më prezente në këto institucione. Të hapet mundësi edhe më tepër për
kontributin dhe për aktivitetet e femrave, aktivitetet që kanë të bëjnë me femrat në veçanti, po ashtu të shtohet sasia dhe cilësia e tyre me një suport të rëndësishëm nga qendrat islame, po ashtu edhe programe realisht me organet këtu në vendligje flasë, këtu flasë Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, me Ministrin e Diasporës që është në Shqipëri dhe në Kosovë, edhe këtu tek ne besoj se ekziston i thonë, do me thonë, minister paresor, por që meret me diasporën, këtu të vehen programe konkrete për avancimin e femrës shqiptare në perëndim, përmes po ashtu edhe trajnimeve të ndryshme që në vendlindje mund të ofrohen, po ashtu edhe kurseve të ndryshme që ekspert nga fushat të ndryshme nga vendlindja të marin pjesë do të thotë atje, në këtë formë do të mund që femra shqiptare, muslimane, të jetë edhe më prezente, si dhe kontributi i saj të jetë edhe më i prekshëm në shoqërinë zvicërane. Sepse kur themi, për shembull, ose perëndimore, kur themi në shoqërinë perëndimore, kemi parasysh se pjesa asaj shoqërie është edhe komuniteti ynë, me thonë komuniteti musliman shqiptar. Të rikthehemi pak, të rikthehemi në fakt në kohë, a ka qenë femra prezente në jetën publike edhe në kohën profetike? Po është kjo shumë me vend, realisht kjo pyetje. Pse? Sepse fillimi i shpalljes së Kur'anit, fillimi i misionit pejgamberik lidhet me femrën. Po, pikrisht. Gruaja e pejgamberit Hatixheja, do thot pejgamberi kur u kthi prej shpellës Hira, ku i erdh për së pari herë shpallja, ai nuk u drejtu te ndonjë burr. U drejtu te femra, do të thonë te gruaja e tij, edhe ja qau atë hallin dhe ajo konsiderohet këshilltarja e parë e të dërguarit të Zotit. Sepse ajo i tha mos u frikso, do të thonë i dha kurajo, i tregoi burrit të vet, pra për cualitetet që ai ka, tha ti je njëri që respekton njerëzit, respekton familjen, u ndihmon të varhurve, të ngratërve, mos u habit, mos u çudit, mos u frikso, Zoti ty nuk të humb. Pra ajo i dha kurajo, ajo luajti rolin e psikologut në këtë drejtim, duke duke mbështetur moralisht pejgamberin e Zotit, por në të njëjtën kohë duke edhe e nxitur që të vazhdojë në këtë rrugë. Më pas e mori dhe bashkë me të shkoi te një i afërm i saj që i cili kishte njohuri për librat e mëparshme, pra ishte ekspert në fushën e vet dhe shkoi bashkë me të që ta trajtojnë këtë çështje. Por atë njeriu i parë, të cilit ju drejtua i dërguar i Zotit, ish gruaja e tij Hatixheja dhe jo vetëm në atë rast, por edhe më pas, ajo ka qenë një pasanike, një biznesmene e njohur në atë kohë, gruaja të dërguarit të Zotit. Jo kur është martuar me atë, por edhe para, ka patur kështu që më pas pasurinë e saj e vuri në shërbim të tij dhe e ka mbështetur me të gjitha format e mundshme. Dhe konsiderohet pra shembull i një gruaje të suksesshme e cila arriti të vënë imza në rrjedhat e para të thirrjes dhe të misionit të dërguarit të Zotit. Por atë prezencë e gruas në jetën publike, në kohën e të dërguarit të Zotit, as që diskutohet, kjo punë a diskutu, a ngrit si dilemë, atëherë kur ka filluar stagnimi për fat të keq tek muslimanët. Në kohën e të dërguarit të Zotit, kjo punë nuk është diskutuar, jo vetëm tek ai, por e kemi mandej edhe tek shoku i tij, për shembull, te Ebu Bekri, edhe ai vajzat e tij kanë qenë prezente në jetën publike, kanë qenë aktor kryesor në rrjedhat e zhvillimit të shoqërisë së atëhershme. Po ashtu edhe vajza e Hazret Omerit. Do të thotë, njerëzit të cilët përmenden në historinë islame, veçanërisht në fillimet e misionit pejgamberik, ata bashkë me familjet e veta, bashkë me vajzat e veta dhe me gratë e veta, kanë qenë prezent në jetën fetare dhe publike në të njëjtën kohë. Me qenë se do t'i rikthemi dhe pak pjesës së familjes që përmendëm në fillim të emisionit, përmendë një shembull shumë konkret bashkëshortes profetit, pra Hatixhes, paqja e Zotit qoftë mbi të. Sa sot kemi femra që ndjekin këtë shembull, le t'i themi, edhe që janë një faktor shumë i rëndësishëm i familjes edhe i dhunës në familje, me qenë se përmendëm më herët. Në qoftë se do të kishim më shumë, le t'i themi, femra që e kryejnë rolin e tyre si nëna dhe të ndërgjeshme në fakt apo të dhënta, me siguri që edhe dhuna në familje do të ishte në numër më e vogël. Po kjo më varet realisht nga investimi që bëhet për femrën. Për shkak se femrës duhet të ndihmohet tash.
si rezultat i anashkalimit të saj, marginalizimit të rolit të saj, ne sot e kemi këtë gjendje në të cilën jemi. Për ti ikur dhunës në familje, në fakt pra, ne duhet të kemi një femër të ngritur, një femër të edukuar, një femër të arsimuar. Nëse ne me programet e ndryshme, institucionet tona flas këtu, punojnë për t'i dhënë hapësirë femrës, për ta ngritur intelektualisht femrën, ne do të kemi edhe më pak probleme, sepse deshëm apo nuk deshëm, fëmijët më tepër janë të lidhur me nënën, ajo çështje dihet. E tash nëse don ti të kesh një familje të shëndosh, duhet të jetë nëna e shëndosh. Për shkak se edhe nëna sot punon, nuk do të thotë kjo se vetëm nëna rrin në shtëpi, me këtë nuk tentojmë të themi se nëna është e pashkolluar dhe rrin në shtëpi dhe për atë rrin. Jo, edhe nëna e shkolluar përsëri është e lidhur më tepër me fëmijët. Ajo është diçka edhe natyrore që Zoti e ka krijuar pra tek fëmijët, por duhet të investohet më tepër në ngritjen e femrës në të gjitha stadet e zhvillimit të saj, intelektualisht, po në të njëjtën kohë edhe fetarisht. Dhe unë këtu do dëshiroj të them për shembull, ja ne ku e kemi një problem shumë të mpret sot. Për shembull, mos njohja apo mos legalizimi i medreseve të vajzave. Do të thotë, ky është një problem shumë i mpret. Pse? Për shkak se shkon vajza të shkollohet, vajza me mbules në medrese. Por ne ja mbyllim rrugët kur nuk e legalizojmë shkollën e mesme fetare për vajzat. Dhe çka do të ndodhë ajo? Do ta lënë. Domethënë, nuk do të shkojnë se ajo frigohet që ti humbin 4 vite. Dhe çka bëjmë ne me këtë? Ne me këtë në fakt disa femra që e kanë zgjedh medresen, ne u ndalim të drejtën atyre për shkollim. A thu vallë shoqëria jon, a thu vallë institucionet tona, a thu vallë establishmenti jon politik, nuk e kupton këtë çështje, nuk paska hapësirë, nuk paska mundësi për të zgjidhë. Këtu në këtë qytet janë zgjedhë me mira probleme, ashtu siç janë zgjidhur pra, dhe a thu vallë edhe ki problem nuk mund të zgjidhet. Por ja për shembull një penges që ndikon negativisht te femra. Dhe këtu unë apeloj, do të thonë, gjithë faktorëve relevant që këtë çështje ta marrin me seriozitetin më të madh, për shkak se ndikojnë negativisht te breza e breza. Do të thonë, ti i privojnë nga përcaktimi i tyre. Ato janë përcaktuar për atë drejtim. E tash, ti çka bën? Flitet për të drejtat e njerëzit, ndërkaq një shtresë të caktuar, një komuniteti të caktuar t'i andalon atë të drejtë, tot pse nuk e pranon faktikisht dhe nuk gjen mekanizma për ta legalizuar faktikisht shkollën ku ai komunitet apo femrat në këtë rast që janë përcaktuar për të studiuar në atë shkollë t'i andalon dhe nuk i le hapësirë. Ja, kjo është një se si mundet. Pra të bëhet thjesht me një fjalë themi investim i duhur dhe cilësor në ngritjen e nivelit të femrës. Sigurisht. Të flasim pak edhe për largimin e të rinjëve apo migrimin e të rinjëve që është një problematikë e kohës. Këtu femrat sa kanë rëndësi dhe sa janë, cili është roli i tyre në fakt në largimin e të rinjëve nga vendi? Po, realisht kjo është një problem i mpretshëm. Tash, ne çdo herë ku flitet për largimin e të rinjëve, shiko e të rinjëve, besoj se edhe ju e keni në mendjen tuaj, mendoni për meshkujt, ashtu. Mirë po, largimi mashkullit nënkupton edhe largimin e femrës. Pse? Ata të rrit ose janë të fejuar ose janë të martuar. Dhe ai shkon derisa ti bëj letrat kështu të shprehem, e pastaj ai e merr edhe bashortën e vet ose prindi e merr vajzën e vet. Kështu që largimi i rinis në përgjithësi është edhe largim i femrës në veçanti. Për shkak se bashk me prindin, bashk me bashortin, bashk me të fejuarin, edhe nesër do të largohet edhe ajo e fejuara, do të largohet edhe bashorqja, do të largohet edhe vajza. Kështu që neve na shprazet faktikisht edhe femra është e prekur drejt për së drejti. Ajo që nuk shkon tash për tash, nuk do të thotë se nuk do të shkoj edhe nesër, sepse normalisht ka edhe procedura ligjore, tash ai shkon njëherë të rregullojë statusin e vet atje, e më pas normalisht ai fillon procedurën edhe për bashortën e vet ose për vajzën e vet. Kështu që edhe femra është e prekur nga ky fenomen i cili po e trant shoqërinë tonë. Ai që dua të them tu është se ne ende merremi me largimin apo një pjesë
taza me shqiptarve që kanë shkuar në Turqi. Në regull, në aspektin historik, mund të diskutohet ajo çështje. Por, ne nëse ende jemi të kthyer, a nuk e shohim këtë fenomen këtu, atëherë ne jemi duke bërë krim mbi aktualitetin tonë. Nuk mund t'u azam syt në popullatës duke u fol për atë që ka ndodhur para gjysëm shekulli ose një shekulli. Ne sot e kemi problem të mpret këtu. Këti si ti gjejmë zgjidhje, na shkun edhe të rit edhe të reja. Faktikisht, çka do të ngelet këtu? Do duhet ne të hapim këtu konkurse për të pranuar punëtor prej Afganistani, prej Sri Lanke, prej Pakistani, ose prej Afrike eventualisht, se nuk ka potencial në vendin tonë. Ndërkaq, ne nëse kemi patur diçka të rëndësishme që kemi mund t'i ofrojmë edhe Europës, ka qenë potenciali njerëzor, resurset njerëzore, sepse kemi pasur një rini të bukur të shëndosh këtu, edhe tash me, ne pasuria jonë ka qenë rinia jonë. E tash në atë pasuri, dal nga dal është duke na humbur faktikisht. Dhe në këtë drejtim duhet të punojnë institucionet tona. Ky duhet të jetë suksesi që të mund këtu të formohen kushte për breza tonë që mos të mendoje si e si ta merë rrugën e mërgimit. Pa, dhe me të nëse folëm në lidhje me çështjen e librit të fundit Dhuna në familje nga Këndvështrimi Islam, por edhe rolin e femrës në shoqërinë tonë, cila do të ishte porosia juaj, Hoxhi nderuar, për në fund, qoftë për pjesën e parë, qoftë edhe për pjesën e dytë. Çfarë duhet ne si shoqëri të bëjmë? Ajo që ne duhet të bëjmë, mendoj se është duhet të vetëdijsohemi dhe duhet syt ton t'i kthejmë ka realiteti ekzistues. Mos të mendojmë se do të mundemi vetëm me të kaluarën që ta mbam gjallë votën e votuesit shqiptar për të fituar në zgjedhje, me patriotizmin e asaj që ne gjikojmë që ka ndodhur para 100 vjetësh. Ne duhet të bëhemi patriot duke e përmirësuar aktualitetin tonë. Ky është mesazhi im. Ta kuptojmë patriotizmin, ti kuptojmë sukseset me atë që do ta bëjmë për rinin tonë në kohën tonë, sepse ne jemi bitë e kësaj kohë dhe ne jemi përgjegjës për këtë kohë. Sigurisht. Ne ju falenderojmë shumë edhe një herë për kontributin tuaj, ju përgëzojmë për librin e fundit dhe urojmë që në të ardhmen të trajtojmë edhe tema të ndryshme bashkë, sepse vërtet temat të cilët ju i trajtoni qoftë përmes librave, po qoftë edhe përmes emisioneve, janë shumë të rëndësishme dhe shumë dobiprurëse për shoqërinë. Faleminderit edhe një herë për kontributin. Ju falenderoj edhe unë juve për ftesën dhe shpresoj përsëri të kemi bashkëbisedime të këtilla të frytshme. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi pas pak në studio.